Në kuadër të sezonit turistik, Drejtoria Rajonale e Kulturës Kombëtare në Shkodër ka marrë një sër masash për të mirëpritur të gjithë turistët. Këtë e konfirmon drejtoresha e këtij institucioni Majlinda Laçaj, e cila shpret se projektet e restauruese, mirëmbajtja, përmirësimi i shërbimit janë fokusi kryesor i punës së tyre. Ne kemi programuar fillimin e sezonit turistik, ku gjëja më primare janë marrja masave për një pritshmëri sa më të mirë të vizitorëve, qoftë vendes apo të huaj, nga ku fillon me përmirësimin e infrastrukturës, me rritjen e shërbimit ndaj vizitorëve. Kemi planifikuar gjithashtu tashmë për të katërt e mindrallazi projekte mirëmbajtëse dhe restauruese në kalanën e Rozafës, kështu që për momentin gjithçka është jashtëzakonisht mirë. Ministria e Kulturës në projektin e restaurimit do të përfshijë jo vetëm kalanën e Rozafës, por edhe vendvarrimin e Skënderbeut, si dhe banesat muzesi ajo e Osokukës. Praktikisht Ministria e Kulturës dhe Instituti i Monumenteve të Kulturës kanë hartuar një projekt restaurimi për vendvarrimin e Skënderbeut në Lezhë. Si dhe Lezhë është një qytet qark që administrohet nga ne. Kemi parashikuar projektet e tjera restaurimi edhe tek xhamia dhe begis në Dibër. Gjithashtu do të fokusohemi jo vetëm tek objektet e kultit dhe tek kalat, por edhe tek banesat, ku së fundi këtë vit, besoj nga fundi i verës dhe fillimi i vjeshtës, do të fillojmë restaurimin e qatisë tek banesa e Pashkovasës, kështu që kemi goxha punë këtë vit. Po kalaja e Drishtit futet në këtë projekt? Edhe kalaja e Drishtit e kemi në hartim projektin për restaurim dhe presim, është çështje ditësh, që ta dërgojmë në ministri për mirat. Ndërkohë Laçaj shpreh se këtë vit na pret një sezon i mirë turistik, kjo duke u referuar numrit të turistëve, që në muajt e parë të vitit arrin në shifrën 14.805 vizitor. Ndërkohë një ndihmës të madhe ka dhënë edhe biletaria elektronike, e cila identifikon mjaft mirë të ardhurat që gjenerohen pranë pikave turistike.